Po të tregoj, unë e vetë e kam, që i kena hoxhës tem, e ka bli patën shoferin me porën Kosovë. Po? Edhe instruktorin, emër Gjes, një ofert mirë, pa emër nuk du më ngjitë, se ka Jo. nuk muna. Po, Se ju faleminderit. nuk e kemi emra, e ka shit, jo një qikës hoxhës, po shumë qika të hoxhës janë të mytë, për shkak patent shoferëve që i blin me lek. Edhe e dyta, Eli, Po? mërgimtorët morën shtisa këtu, i alojnë tafën vet, i alojnë apo një babën, një nonën e mutres, i shujnë poshtë shtetat, ja morën një dvorë to, nërsa me që ato shtesa jetën, morën pensionin në Kosovë, nuk jam kundra asaj, po pse nas po muna me morë në Zvicër, në Gjermani, ndonjë pension, ndonjë shtesë të fëmisa, për libra të fëmijëve. Pra ti e kundër që marrin shtesat e fëmijëve edhe jetojnë në Zvicër, Gjermani, pa më parasysh ku? Po jam kundër, qysh nuk jam kundër, pse nas po muna me po atje me morë, kishë mu të nabili me shku me morë atje. Kur do me morë shtesat në Kosovë, pse s'kthehet me jetu në Kosovë, sikur na me hjek pak, sikur na qysh hjekum. E më jam një fëmijë në ashtabaki, një fëmijë dëshmur s'ka as baba as non, ja qesin që ato shtesa, fol kryeministri Albin Kurti, halalli kur që ka bo për fëmijë, ka bo për gra, e ka bo një respekt shumë madh që pi qetë të shtesi, e këta kanë ngrit pensionin, po s'po mundet asaj me ngrit se shumë janë të morë pension lidhje pa lidhje, kanë hinë në pension në shtesa fëmijëve, në libra i e. Folen çka s'pajtosh me mërgimtar, po se përket vozitjes, kush mendon se vozit më mirë? Po për mërgimtar, vozitin shoferët e më që më të mirë, që i ko ka 3-40 vjetë që i ka morë lejen për para luftës, jo mas luftës, se tash ta mas luftës, që ati morën lejet ty bën ditë me të vozit mirë, se krejt lejet me pore kanë. E që kja ile, ju përshëndes shumë, Edhe ne teknik, ty. ju e gjithë. Shumë faleminderit, përshëndes shumë, të uroj shumë shëndet.